Pikpyetja mbetet çështja e koalicioneve. Partia Demokratike flet me siguri për një koalicion të madh dhe të gjerë. Partia Socialiste nëpërmjet liderit të saj e ka hedhur ftesën për forca politike të majta dhe të djathta për një koalicion pragmatist për atë që Rama e cilson rrëzim të këtij regjimi. Në kuadër të prezantimit të programit Rilindja Shqiptare, pritet diskutohet për gjithsej periudhë me nisjen e fushatës edhe alternativa opozitare për zgjedhjet e përgjithshme të 2013-s. Për të analizuar këtë moment politik, në studio kam ftuar analistin dhe publicistin zotin Prec Zogaj. Mirëmbrëma, zotin Zogaj. Mirëmbrëma. Në fakt, prezentimin në këtë periudhë vijojmë ta bëjmë në cilësinë e analistit. Çka do të thotë që në angazhimet tuaja politike opozitare jeni disi më i ftohtë apo mbeteni në cilësinë e mendimtarit? Jam në opozitë. Unë jam një individ në opozitë, nuk kam partinë. Nuk kam qenë pjesë e tryezës opozitës bashkuar. Dhe sa herë që kjo tryezë nuk më lidhet, atëherë veprimtaria ime spikat media. Çka do të thotë që ka një moment që nuk ka funksionuar. Ka disa kohë që nuk është mbledhur. Dhe si ka mundësi 6 muaj larg zgjedhjeve? Po besoj tani do mbledhet dhe kjo tryezë. Ne do startoj bashkë me vitin e ri. Dhe me siguri ajo pritet të reflektoj edhe filozofinë e Partisë Socialiste në kuadër të ndërtimit të koalicionit të ardhshëm zgjedhor. Por le të marrim me radhë gjërat. Si u duket ky moment politik për opozitën 6 muaj larg zgjedhjeve? Ka rritur ngjall besim? Ka frymëzim mjaftueshëm? Tani ky është viti që sapo ka startuar dhe nuk është se opozita, dhe jo vetëm opozita, çdo formacion politik nuk është se shkon zgjedhje për të korrur atë që mbjell muajin e fundit, do të thënë. Investimi është 4 vjeçar dhe opozita ka qenë këtu prej 3 vjetësh e gjysmë, ka bërë atë që ka bërë në sy të publikut, i ka dhënë mundësi publikut që gjykoj për atë që ka bërë, për mënyrën si ka bërë gjërat. Natyrisht që tani është, si thua, gjiroja e fundit, po afrohemi drejt fushatës, dhe këtu, siç ndodhet edhe në sport në një farë mënyrë, rritet shpejtësia, ka një ritëm tjetër, dhe ky ritëm pritet që të shfaqet tani me startimin e vitit të ri. A mos thoshte ideja e një opozite që ka qëndruar për 8 vite në këtë pozicion, do të na afronte më shumë rreth një qasje më të kolauduar të këtij koalicioni opozitar, zoti Zogaj. Ende zoti Rama lëshon ftesa. A mos duhet që tani të ishte e qartë radhitja e partive në koalicionin opozitar? Tani problemi është se opozitat janë tre në Shqipëri, prandaj ndodh kjo për mendimin tim, se partitë e qeverisë e kanë më të qartë formulën. Ato janë qeveri. Nuk ka shenja që ndonjëherë do largohet nga qeveria. Kështu që është e natyrshme që këto partitë... Zoti Rama ka këtë dyshim? Nuk e di kush e ka, unë nuk e kam. Edhe, por posë që nuk e kam, edhe nuk ka as kohë më, mendoj që opozita duhet i bëjë hesapet me veten e saj gjithmonë. Një opozit që logarit me fitues zgjedhjet, duke pas me vete një partit qeveris, ka deklaruar kapitullimin pashkun zgjedhjet. Pra, nuk keni dakord me këtë deklaratë, jo, Zoti Rama, me këtë ftesë të bërë publike? Problemi është kjo, që bëjë këtë shpjegimin e... Pse ka një ftesë, pse ka një ftesë. Opozitat janë tre, kurse qeveria është unike në qeveri, nuk e ka problemin. Në është Partia Socialiste dhe aleatë të saj, që quhej opozita e bashkuar, por që nuk e të thënë vërdetën, në më thënë, nga që nuk është mbledhur... Edhe ju e keni vështirë bëni apelin në këtë rast. Nuk e di se a mund të definohet më, në më thënë, si e tjilë, është Partia Alianca Kuqezi, është edhe partia e Zotit Topi, partia Frymarrë Demokratike. Në janë tre opozita që ndjekin se cila korsin e tyre, kanë programe të tyre, nuk janë në koalicion. Dhe sensi i ftesës, nëse ka një ftesë, sepse mua nuk më rezulton se ka një ftesë, në më thënë, ka më shumë artikulime, ka përgjigjet në një pyetje që i është bërë Ramës në Twitter, në bashkëbizedimin e ti me ata që u gjenden në Twitter në atë moment, por nuk shofë se ka ndonjë ftesë, kam përshtypjen se më shumë është paraqitur si ftesë nga media, se sa ekziston se një ftesë nuk mund të mos jetë solemne në momentin kur bëhet, por nuk duket se ka ndonjë ftesë. Ka një artikulim që është principial, është për një aliancë të gjerë, majtas djathës, po këte e thonë gjithë, edhe Berisha e thotë, nga e majtë e ndjathë, edhe Rama e thotë. Dë më thënë, të dyja partit e mëdha të synojnë koalicione pragmatiste, jo ideologike. Dë më thënë, një pjesë janë bashkua rrëth konceptit, ose rrëth qeverisë. Po te se majtës dhe së djathës që edhe nga e majtë e ndjathë, e kam thënë që dy, bëhet fjalë për koncepte
pragmatiste që nga një anë tregojnë edhe pasigurinë fitore të qoftë Partisë Demokratike, qoftë Partisë Socialiste, pasigurinë fitore si parti vetme. Nga ana tjetër reflektojnë dhe natyrën e sistemit zgjedhor, që është një sistem që kërkon koalicionet. Parësisht nëse është një ftesë apo një qëndrim i hapur i Zotit Rama ndaj çdo force që do të bashkohej në një koalicion anti-regjim, siç shprehet ai. Edhe një herë po përsëris pyetjen, është pak vonë Partia Socialiste në këtë koalicion që si qëllim ka rrëzimin? Jo, unë mendoj që Partia Socialiste, për mendimin tim, duhet të ritestoj opozitën e bashkuar, sepse kam thënë disa herë në këtë studio, edhe në studio të tjera, që e vetëmja risi në planin politik, në më thënë, e opozitës dhe e Ramës dhe Parti Socialiste, pas vitit 2009, ka qenë krijimi i opozitës bashkuar. Ka pas impact shumë të madh, sidomos në dy vjetët e gjysëm, pas vitit 2009. E gjithë levizja për transparencën e kutive, zgjedhjet e lokale janë zhvilluar pak a shumë, dhe më thënë, në këte... Por, në dy vjetën e dytë... Pra, për ne po them që... Unë mendoj që Partia Socialiste ka, me mendimi im është ky, dhe më thënë, e para duhet të rikrijoj, ose të ritestoj, dhe më thënë, dimensionet për masat e opozitës bashkuar, si që ka qenë, e cila mund të rithemelohet, mund të shfaqet në një form tjetër, kjo varet mjaft nga vetë Partia Socialiste. Dhe e dyta duhet që të ristartoj me çështjen e integrimit, do të thënë, është çështje themelore për mendimin tim, çështja e integrimit. Pra, jemi nga taktika elektorale tek çështja e strategjisë që brenda ka edhe ato që do të përbëjnë elementet e fushatës. Për ta përmbyllur pak... Pastaj, mbasi të riformatoj opozitën e bashkuar me cilën ka ndarë këtë maraton... Këtë përshini ju në këtë opozitë bashkuar, sepse opozita Zogaj i referon faktit se zëndoka nuk është... Opozita e bashkuar është Partia Socialiste, është Partia Socialdemokrate, është Partia Demokracia Sociale e Milos, këtë tjetra e Gjinushit, Partia Bashkimi për Drejtet e Njeriut i Vangjel Dulis, është Partia Ligjpe dhe Drejtësi Spartak Njeles, është Partia Liris e Kurt Koles, janë edhe është partia arbënore, janë edhe një 5-6 parti tjera, më të vogla, por... Atës e djatës. Tu është pranuar koncepti që kush bën trenin më gjatë, si me thënë, ka më shumë shanse. Arrita akumulën më shumë kapital elektoral, por... Kjo është opozita bashkuar. Ka dhe një moment, që kjo opozita bashkuar ende nuk është ngjizur, pra në ende nuk mund të flasë. Ka qenë, ka dhe një moment... Për të shumë përjap një sugjerim, do me thënë, që një herë para se sa me u investu për aliancat tjera, të cilat nuk janë akoma shumë të sigurta, sepse partitë reja që kanë lindur kanë nevoj të tregojnë identitetin e tyre, mendoj unë, dhe kurse partitë që kanë bërë bashkë opozitin e kanë kapërcyrë, edhe për inercit kohës që kanë qenë bashkë e vazhdojnë këtë aksion. Por ka dhe një moment brënda këture partive cile lidhet me një zhvillim konkret. Pavarësisht nëse da interpretojme dhe njëherë e theksoj, ishte një ftes apo thjesht një përgjigje e Diramës në Twitter, Partia Demokracia Sociale dhe Social Demokrate... Ta pranojmë këtë, është përgjigje. Ftesa është kur del një konferencë shtypi, ose ka dërguar negociator, i dërgon negociator Bamir Topi, të thot që në emër të Partisë Partia e Zotit Gjinushi dhe Partia e Zotit Milo, në zëdhënjen e dy liderve të saj, janë kategorikisht kundër një aliancë të Partisë Socialiste me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Madje deklarojnë edhe largimin e tyre nga një koalicion i ardhshëm në rast se kjo gjë ndodh. Shtohen pikpyetjet e të panjohura të ekuacionit duke bërë gjithnjë më të vështirë, të paktën për elektoratin e marrë, ose të opozitarës, se asnjë pikpyetje për mendimin tim, këtu nuk shtrohet asnjë pikpyetje. Këto janë pikpyetje që shtohen sepse dikush i ngre në mënyrë artificiale. A kanë gjallur besim lideri Rama për një koalicion të nesërm që do të mund balancoj paknesit? Lëvizja Socialiste për Integrim është parti qeveritare. Do të thash një paradoks, një absurditet shumë i madh, që duke qenë ajo në qeveri, vazhdohet, mund t'i bjetë akome në një vrim që do ketë apo s'do ketë aliancë me LSI-n. Ajo është në qeveri dhe ajo është shumë e qartë në qeveri. Vazhdimisht me figurat dorës partë, dorës dytë, e thotë në mënyrë periodike që ne jemi mirë këtu me qeverinë. Unë nuk e di kush e shtron këtë njerë. Në partijë socialiste, sigurisht shtronë të bërë këtë kalkulim. Nuk ka sens, absolutisht nuk ka sens. Kjo do kishte sens në qëse Lëvizja Socialiste për Integrim do kishte dalë në opozitë, por do të kishte dalë, sepse
s'ka ajo kohë me dalë në opozicë. Është një vendim, si që shpre Zoti Vasili, që do të meret në kandidatën e ardhshme. Si do kandidoj? Kontare, jo vetëm. Një parti, del në zgjedhje, dhe më dhëmë, është dhe një opcion i tretë, Zoti Zogaj. Jo, konkuron, ose me vazhdimin, ose konkuron me vazhdimin, ose konkuron për ndryshimin. Jo, ka dhe një opcion të tretë. Cili është i tretë? Një poli tretë. Jo, cili, jo, një parti, ose konkuron për vazhdimin pra për qeverin, duke qenë qeveri, ka qenë qeveri, dhe do konkuroj për punën e vetë, se ka qenë, ose do konkuroj për ndryshimin. Në që se lesija del në opozit, kundër kujtë do bëjtë opozit, kundër vetë, se ka qenë aty, mund kishtë, kjo do kishtë sens, që se do kishtë ndodhur. Sa ko që s'ka ndodhë, dhe si që shofun nuk do ndodhë, diskutimi i aleancës pëse, lese i, dhe me dhe nështë me tjerë mua betë kotë. Rizikojnë dhe me partijë socialiste, kur në 2009 dhe në 2009... Pa logaritur pas të aspektet tjera që shtronë Milo me Gjinushin, që shtronë aspektet të... Moral. Rafshit moral, dhe me ato, është një diskutim i madhë në vete, por sa ko që s'do shkojmë atje, unë thëmë pëse të hargjëj mua betë tani dhe fjali i kotë në kërë... Me qënë se kalkulimet kokëforta elektorale të regojnë që në 2009 dhe 2011-ën, LSI-ja ka qënë një forë të rëndësishme qoftë që mund të jepte pushtetin në 2009-ën Parti Socialiste në rrasë të të kishtë ngaruar së bashkë, të të kishtë pasur një përveshën me dyzdë forcave, qoftë në 2011-ën ku edhe njëherë të regojë se mbetet një kingmaker, pra një përcaktues dhe garantues i qeverisatëshme. Sëpse aty është, por ka një gjë në analizën që bëjon, që elektorati e lexon politikën. Unë kam dëgju dhe politikan, komentator, opinionist, që e marrin, më thënë, të dhenë një herë për gjithmonë gjenin elektoratit, dhe bëjnë kalkulimi që kaq përqin ka PD-ja, kaq ka LSI-ja, kaq ka PS-ja, kaq ka... Qëto dy vjetë testojë, elektorati dhe në 2011-ën. Në qovë se ne nisimi nga arsytimi që kështu janë dhanët elektorale, këto janë bloqet e mëdha dhe të vogla, dhe së ndryshojnë kur, atyre s'ka sens bëjmë zgjedhje. Dhe me thënë, zgjedhje bëhen sepse populli ledzonë politikën dhe ndryshonë mendim. Jo gjithë populli, një pjesë e tyre. Pra ndaj bëhen zgjedhje. Êshtë në gjithë kjo frymë... Populli ledzonë qeverinë. Ledzon opozitin dhe prandaj levizin ato nga vitin dhe vit dhe po të njësimi nese kam të gjuhë dhe në studion të tuj përfaqësues të forcat ndryshme politike që bëjnë kalkulime dhe më thënë mbi situatat ngrira si kur popullës ledzon asgjë po është ngrirë situatës ka një trend të cilin nuk mund të anashkallon statistikor dhe shifresh në cilat duket që diferencat midis dy forcave janë shumë të vogla mos i mohojmë publikut të drejtën që të ledzoj dhe të reagoj konform ledzimit që i bën politikës dhe kjo i jep kuptim zgjedhjet që se ne edhim nga raporti më falë të mërë që se ne nga raporti zgjedhjeve të viti 2009 apo 2011 edhim se si është gjendje atëherë politika shëndrohet në një lojë tavoline, dhe më që një kalon këtej, një këtej, sot është një mazhërancë këtu, pas të e prishet kjo... Në fakt, kjo sistem elektoral, e ka prodhuar dhe këtë gjë. Listat e mbyllura nga një ranë, sistemi proporcional nga nga tjetër... Unë jam kundër kësa gjëje, e denoncoj me forë, që vetëm politikisht, por dhe intelektualisht, këte... regullimin në tavolin, të mazhëranse, unë mendoj që duhet të apjell publiku. A e pranoni që sistemi bipartizani ngritur edhe me konsensun e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike? Sistemi elektoral është një sistem i cili në i farë mërë ka marë pengë elektoratin. Por, kjo nuk do të thotë se elektoratin nuk pun të revoltohë. Atër, unë është rëpjë dhe ndryshe. Dhe unë pensoj se do revoltohë. Exakt, ka kuptuar që është i marë pengë nga një sistem që nuk e lejon të vendosë a i. Spaku një herë, spaku në zgjedi, do të vendosë elektoratin. Po, ku përgjësia është nga të dyja forcat e barabartë. Përndryshe pas ta e këtu me pazare, së do shkojmë gjekundit. Po, këtu përgjësia është e barabartë. Atër do të thotë që kërkohet... Unë nuk thashtë që e ka vetëm një raport. Jo, në që se do të duhet verdiktin të ajap elektorati. Por kë elektorat do të duhet vendosë për alternativën më të mirë. Është revizuar alternativa opozitare në vizionin tuaj, i referohem që nga programi, ekipi dhe alternativa pas 2013-ës. Kjo është një rrugë e gjatë, është një proces që ka qënë vitin 2009, që ka vazhduar, si kurse dhe qeveria është duke qeverisë. Dhe në finalin e procesit, natyrisht që kërkohen disa gjërat më konkrete, nuk diskutohet që është momenti për të konkretizuar programin, për të kaluar nga faza e
projekt ideve tek një konkretizim më I madh, tek një shtjellim, do të thënë më I detajuar, duke filluar që nga taksa e shesht, ku, si, tek, qysh, ku, e duke vazhduar tek propozimet e tjera që lidhen me hapin e vendeve të reja. Atëherë keni për taksën progresive, e dyta, taksën progresive, falë se e sheshtë. Në tërsi e kishtë si e dyta është momenti për të rimar me forcë çështjen integrimi që unë e quaj jetike, jo vetëm nga opozita, por unë theksoj opozita, sepse opozita për një periudhë jo të vogël, ka qenë protagoniste në këtë proces. Spaku duke filluar që nga nëntori I vitit 2011 e deri në vjeshtën e vitit 2012, kjo ka qenë një opozit protagoniste, evropianiste, e kemi të thënë disa herë, në këtë proces. Dhe tani ka, nuk e morën ftesën, as ligjit së miratuan, as ftesën se morën, as fjeri nuk u zgjidh, këtu është një gjë e madhe, dhe publiku dhe këtu do të qëndrojë. Dhe prandaj është momenti që jo vetëm opozita, por unë them opozita me qenë se ka treguar këtë protagonizm, unë duhet të rimar protagonizmin e saj për integrimin, sepse opozita e ka në favor integrimin, e ka në favor statusin, unë e nënvizoj. Këtë cilin kundërshtari politik mund të etiketoj lehtësisht si bllokuese, mund të ketë dhe efektin bumerang. Po, ka ndodhë një gjë, unë ka ndodhë sepse I është bërë një peshqesh për mendimin tim qeverisë, duke mos u votuar ato tre ligje, I është dhënë mundësia qeverisë që të ngrej një version të vetin në lidhje me statusin. Që ka ngelur, ne kemi bërë debatet më dha tani për këtë që a do e merrni po të votoshin këto tre ligje, as do merreshin. Që përgjigjen se marrim dot, do të kishë shumë mirë po të votoshin. Opozita u nis nga Afiri, e kemi thënë. Kishte një është e drejta opozitës çështja e Fierit, sepse i ka fituar zgjedhjet opozitën Fier, por këto tani duhen ndarë. Meqense kaloi nuk u mor statusin vjesh, këto duhen ndarë dhe mendoj se I shkon opozitës. Pra, integrimi 1, konkretizimi I programit 2, edhe rikrijimi I koalicionit nëse do krijohet koalicion 3, këto janë tre element që për mendimin tim, duke u bashkuar me gjithë investimin tre vjeqar, e më shumë se tre vjeqar, më kryojnë atë masën, do thoshe, kritike që... Të prodhimit alternativës opozitare në 2013. Rotacion. Këto gjëra, besoj se do... Zoti Zogaj, dua dhe një koment fundituajnë, por fillimisht do të ndjekim dy analist një orë që I kemi pyetur. Pyetjen do t'ja bëj si në cilësinë e njeriu politik, ashtu edhe të njeriu letrave, që mjeshtër I fjalës që I jep rëndësinë dhe peshën e dur për zgjedhjet, sidomos të sloganeve. Partia Demokratike e prezantoi sloganin e saj, nemi ndryshimi përpara, ishte kryeministri vendit Sali Berisha në takimin me kryesin e kësaj force politike, që propozoi këtë slogan I cili do të bashkëqyrojë fushatën elektorale të Partisë Demokratike. Ja çfarë mendojnë Eduard Zeloshnja, Arjan Vasiari dhe më pas do të marrë opinionin e zotit Prec Zogaj. Ne jemi ndryshimi, për para do tjetë slogani ynë. Fjale vjetër elektorale, por stil tërheqës në servirje. Kështu në analizën Arjan Vasiarit, ndryshimi vion të pozicionohet mirë në sloganin në fushatës e demokratve, edhe pse përdoret për herë të tretë. Një slogan qartësisht politik që bën efekt, është motivim ka dinamizëm brenda. Por sa vlerë kanë sloganet dhe platformat elektorale për zgjedhjet e 23 qershorit. Çdo fushat ka sloganet e veta dhe unë nuk besoj se suksesi fushatës varet të sloganet, sidomos në sistemin aktual zgjedhor, ky që I suksesit varet nga koalicionet. Janë zgjedhje që do të përcaktohen nga taktikat paraelektorale. Sipas analizëve janë të zbehta mundësitë që ato të dominojnë mbi pragmatizmin e forcave politike në një sistem zgjedhor që vë në plan të parë llogaritjet matematike, më shumë se ideologjinë dhe programet elektorale. Por në një projeksion në stadin aktual, kështu si janë gjërat, unë mendoj që trendi apo shanset apo probabiliteti për zgjedhjet e 23 qershorit e shikoj që të anoj më shumë nga koalicioni I Partisë Demokratike. Fitoren e Partisë Demokratike, sipas Eduard Zaloshnjës, nuk e ndihmon slogani, por lëvizja socialiste për integrim në koalicion me të. PALS-in arriti vetëm 47% në zgjedhjet e kaluara. Në këto zgjedhje, duke pasur rrjedhje votash nga partitë e reja që janë krijuar, PALS-in
do ta ketë shumë të vështirë të afrohet 50%. Zaloshnja në fakt e sheh LSI-n jashtë koalicioneve të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, por për Arjan Basjarin, duke vejuar të qëndroj me PD-n, LSI mendon në radhë të parë për veten. Prevalon numri deputetëve dhe jo identiteti politik i partisë. Në fund fundit është një kalkulim i ngushtë aritmetik. Nga kompozimi paraprak i koalicioneve, analistët e vlerësojnë ato të Partisë Demokratike të gjerë, por edhe më cilësor, me Metën, Partinë Shpëtimi Drizit, Republikanët e Mediut dhe Demokristianët e Ndokës. Si unë gjenë si përzjedhje fjallësh, zë dizoraj? Kjo është një slogan që të regon qartë se nuk kanë gjë për të propozuar, dhe më thëmë. Ndryshimi për para, nuk kemi gjëra të reja, kemi qenë, jemi ndryshimi, dhe më thënë reflekton në mënyrë të përpikt atë që s'ka propozimit, nuk ka projekt tjetër. Dhe është qartë që qeveria e ka bërë qartë në format tjera që synon të rifitoj zgjedhje duke logaritur që rama nuk frymëzon atë që pyesni ju shpesh. Sikur se me keqardhje them nga opozita, shumë veta duket se mendojnë se do t'i fitojmë zgjedhjet se është konsumuar qeveria. Dhe këtu ignorohen një farë mënyre, traskurohen, më të themi, çështjet e mëdha të propozimit, të programit, si do hapen vendet e punës. Nga do vinë paratë, sepse këtu është një sistem që ka ardhë në fund, nuk prodhon më paratë. Në gjdo bëjmë që sistemi të rivjet në levizje për të prodhuar paratë. Vetëm i shemë të vogër për tjabë dhe po mbyllë. Eurofishin Lezhë është një fabrikë e madhe e përpunimit peshkut. 67 anije, kroate punojnë për te. 67? 67 kapiten, 67 motorist, nga 3 dhe 8 peshkatarë ka si cila anije, punojnë vetëm për Eurofishin se s'ka peshkatarë në Shqipëri, s'ka anije, s'ka peshkim në Shqipëri. Dëmën, deti fle. Unë mendoj që kjo do frymëzonte. Kjo do frymëzonte, pa dyshim. Pra, me fjalë tjera të dy, dëmën, është një slogan, është në koherent, në logjikën e vetë qeverisë, sepse vetë qeveria kërkon të paraqitet si pozitive. Në fakt, kryeministri u shpreh që përpara do të finalizimi projektit të Shqipërisë zhvilluar deri në 2017. Slogani, unë nuk e dija dhe mbaj deri në fund, po tregon që s'kan gjëra të reja. Dakor, zoti Zogaj, ne folëm për strategjit dhe për taktikat në nivel përgjithshëm. Programi do të jetë një element për të diskutuar, megjithëse analistët ndahen nëse do të kenë ato valencën kryesore pra programi dhe ekipet në votën e elektoratit shqiptar apo do të jenë taktikat në fund që do të vendosin. Nëse do jenë programet ka ndryshim, nëse do jenë taktikat ka stagnacion. Zoti Zogaj, do të kemi rastin, flasim gjatë ditëve të ardhshme në elaborimin e programit opozitës për të folur për alternativën e saj. Faleminderit dhe ju uroj punë të mbarë dhe një vit gjithaq të mbarë, zoti Zogaj. Faleminderit dhe juve punë të mbarë. Isha me analistin dhe publicistin e njohur, zotin Prec Zogaj, për të bërë një prognoz të këtij viti politik 2013. Sigla më pas në studio me një temë të rëndësishme, atë që ka ndodhur me afresket e Onufrit në kishën e Shënapremtes në Elbasan. Sot ka patur një protest, ka reaguar ministri i Kulturës, pas pak një temë zgjeruar me fokus të çështjes.